O Rame, tu fjet gjumë, futëm Shqipërinë në NATO, hoqëm vizat për Bashkimin Evropian, kurse ti zgjut ça arrite. Lali Eri, ke veni. Ilir Beqja, ke veni. Saje Qorrin, ke veni. Ben Ametaj, ka hik për momentin, po gati e ka venin. Ter Koka, ke veni. Për të mos llogarit masanej kryebashkiakët edhe deputetët, Rame, se për ty, kush nuk vjedh fle gjumë, Rame. Si the, me këtë do flasin Bashkimin Evropian? E mëra. E di si më tha i shoku jot kryeministër, kur ulet në vetmen tavolinë që ulet Shqipëria, Euroatlantike, NATO, që e gjete gati. Më tha, në fillim, qeshim me shakat e Ramës, tashi qeshim me Ramën. E më Rame, mori vesh bota, 7 her 7, 313, Rame.